Dokumenti më i vjetër historik që ruhet sot në Shqipëri ka mbërritur tek ne përmes sakrificës së banorëve të Beratit. Me ardhjën në front të perandorit Bizantin Justiniani, u urdhërua shkrimi dhe ruajtja e historive dhe librave të shenjtë. Pikërisht në shekullin e 6, daton edhe kodiku i parë i Beratit, në të cilin dominon ngjyra e purpurt dhe që përmban ungjit sipas Mateut dhe Markut. Ato pasqyrojnë shkrimin e shenjtë dhe në kodikun e shekullit e 6, që njëhet si kodiku i purpurt i Beratit, ka një tip shkrimi që është nga më të hershmit me gërma të mëdha. Dhe kodiku i shekullit të 9, që quhet Codex Aureus Anthimus, ose kodiku i art i Anthimit, dhe janë të shkruajtur me art. Si pas vlerësimeve të studiuesit të artit mesitar, Theofan Popa, në kodikun e purpur të Beratit, gjendet një nga variantet më të vjetra të dhjatës së re. Të parët që kanë ardhur drejt Beratit për të rrëmbyer kodikët kanë qenë anxhuinët. Pastaj vazhdojnë me trupat e Car Uroshit, me serbët. Dhe më pas gjatë luftës parë botërore Austro-Hungaria, gjatë luftës dytë botërore italianët, po sidomos gjermanët. Të paktën që nga periudha mesitare, duke parë interesin në shtim të pushtuesve të huaj për të shtënë në dorë kodikët, kisha krijoi një komision i cili mbledhej një herë në vit dhe vendoste se ku do të ishte vendi i radhës për të ruajtur ato. Këtu është vendi fundi ku kanë qenë të fshehur dhe janë nxjerrë prej këtu në 12 gusht 1968-s dy kodikët e famshëm të Beratit. Ishte Naspa Papavli, që ishte pjesë e komitetit, prandaj dhe e dinte informacionin. U nda nga jeta në moshën 92 vjeç dhe e ndau këtë sekret përpara se të ndahesh nga jeta me mikun e tij Alex Guton. Në 12 gusht 1968-s u krijua një komision dhe ato u nxorën prej këtu. U çuan drejt Tiranës. Që prej vitit 2005, të dy kodikët e Beratit janë përfshirë nga UNESCO në programin Kujtesa e Botës.